Problematikat e sinjalistikës rrugore bëhen shpesh burim aksidentesh, por shkaktojnë dhe një kaos në trafik. Fizat e bardha, që janë dhe pika kryesore e sinjalistikës, në shumë raste janë të dëmtuara dhe në rastin më të keq, ato mungojnë fare. Ndonëse sezoni turistik veror është mbyllur me stinën që lan pas, veçanërisht gjatë fundjavave në rrugut e qytetit bregdetar të Durrësit, numri mjeteve që qarkullojnë shtohet. Me më shumë mjete në rrugë, mungesa e vendeve të lira për parkime, problematika në sinjalistik, këmbësorë që nuk respektojnë vijat e bardha dhe kur ato ekzistojnë. Janë këto problemet që shoqërojnë qarkullimin e mjeteve në rrugët e qytetit, por dhe lëvizjen e këmbësorëve. Nga një vëshkim i bërë sot nga kamera e televizionit Adrianet, rezulton se në shumë rrugë vijat e bardha mungojnë. Të dëmtuara prej kosh, ato nuk janë më pjesë e sinjalistikës, ndërsa në shumë rrugë të tjera ato janë të dëmtuara. Një sinjalistik më të mirë do të dëshironi dhe vetë qytetarët e Durrësit. Veçanërisht për këmbësorët, një sinjalistik e mirë përkthehet në viza të bardha më të mira, më të dukshme dhe që padyshim do t'u vinë në ndihmë që të kalojë më lehtë nga një anë rruge në tjetrën. Sa një sinjalistike mendoni se bëhet shpesh edhe burim aksidentesh? Patjetër, patjetër. Është kryesorja e. Kurisht edhe vijat e bardha duhen, siç thad ju, duhet që të mirë mbahen këto. Por ka edhe nga ta qytetarë të cilët shprehen se vëmendja është problemi kryesor i kalimtarve, të cilët edhe në rastet kur vizat e bardha ekzistojnë, ata nuk i respektojnë siç duhet, ndaj dhe shpesh bëhen burim aksidentesh. Zakonisht rrugët pas sigurt janë për ata që nuk zbatojnë rregullat për vete. Atje ndodhë pasaj që, e si po vjen autobuzi për rëmur, dalës me një herë për para, më salogurit është që e i po vjen. Po, janë kryesisht njerëz dhe pak kujdeshëm, ndërsa po të kesh pak kujdes, nuk ka të bëhen aksidente. Për të pasur kalimtar të kujdesshëm që respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor dhe drejtues mjetesh po kështu, qytetarët shohin si zgjidhje ndërgjegjësimin. Unë mendoj ndërgjegjësimi i qytetarëve. Fajin e kanë qytetarët, pastaj edhe shoferët kur flasin në celular ose pinë, duhan. Me problematikat e shumta, drejtues mjetesh që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor dhe qytetarë që vijnë në kërkim të vijave të bardha kur ato mungojnë dhe nuk i respektojnë kur ato ekzistojnë, qarkullimi rrugor në qytetin e dytë më të rëndësishëm të vendit gjatë fundjavave është një sfidë e vërtetë.